Jemi në lidhje me gazetarin e Radio Kosovës, një miku unë tim personali, cilin e kam takuar dhe në shumë evente sportive. Zoti Kita, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, miku im, Altin Sulçe, njeriu që jep plot dashuri, jep një energji super pozitive. Fol çlirët, shoku im, sepse kam qenë në emisionin tënd në Kosovë, te Radio Kosova, dhe titulli dhe titull dhe logo emisionit dhe ka qenë fol çlirët, çlirët. Fol çlir. Fol çlir. E heqim tënd në rregull. Kosova. Fol çlir, okay. Tani ti do flasësh çlir apo jo? Po, ti do të bëj, po, jam unë. Nuk dyshoj. Jam me Vjosanën këtu. Mi mbroma. Vjosana, gëzojmë, vje mirë që komunikojmë bashkë. Ka e mërë interesant, e mërë nga lumi, e mërë nga lumi, jo, Vjosana, jo, nga Vjosa, nga lumi Vjosa? Jo, nuk është nga lumi Vjos. Si. Është një aktore shqiptare, por aha, që nuk është nga lumi Vjos. Me gjitha të mund të lidhë dhe me Vjosa. Vjosa është në lumrat më të bukur. Absolutisht, po, po. Absolutisht, është më se ka rrenjën Vjosa. E vërtetë, mirë. Si shkojmë me Tivozliku në qytetet e tjera shqiptare, kështu do doja ta thoja, unë në Prishtinë, në Gjakovë, në Prizrenë, ju jeni i gazetari shquar atje, keni të gjitha ato informacionet rreth e qarë Kosovës, dhe di se çfarë bëhet, si është kjo lava kuqezi? Sulse, me datën 12 qershor, unë isha në Dortmund, nuk e dija që ndodhë në Kosovë, në qytetet shqiptare në Kosovë, dhe e gjithë bota e di se që ka ndodhë në Dortmund, që ka ndodhë në Mynhen. Mirë po, ndesha me Kroacin ishte një tifozëria i arzakonshme në qytetin e Kosovës, në Prishtinë, gjithashtu kishte edhe tifozërit në anë në qytetet tjera. Por që është shumë e rëndësishme që ishte një val e madhe në ndeshen Shqipëri-Kroaci në qendër të Prishtinës, edhe pse temperaturat ishin shumë të larta, kishte atë shumë njerëz, atë shumë e donin fitoren, dhe mua më gëzon sa e që sho tifoz ku që zi, ku dhe që sho. Kështu që unë nuk jam mirë me fytin, me zërin, sepse më pari ku zëri gati të komplet. Kam një minut, ja ku e kam këtu. Doktor, je për të? Doktor Gjerazi, në Kosovë direkt, jepi një recet, lutëm, djalit. 2 tableta prednizon, tani dhe është i zilë. Bëhe këtë pa tarif, e bëjmë pa tarif fare. Ja, është kënajsi kjo. është kënajsi, dokor, ja, Gjimkita, po të deshë një halë tjetër në të këtu në studi e këtë dita, po të deshë arbitrim ke Lamçen, këtu e ke Bilbil tërkon, edhe vazhdojmë, gazetarën e kemi të kronikës, i kemi gjithë për gjithë informacionet në të fundit. Në nga trove lajme me kronikën. Tek spikerimi, po, tek e gjitha fushet. Ja, për gazetare, spikerimi zonë për qende të atoja. Gazetare. Mirje. Okej. Po, kimi? Unë dhe rritash, ju ndjeka debatin e parësme që po boni, po më lakë shumë përshtypje që kishte momente kur edhe konfrontoheshit me mendimet, por më pëlqej që nga konfrontimet e këthenit në busqeshje, në hare, edhe unë mendoj se derisa e pranoj mendimin e tjetit edhe për futbol, edhe për gjëra tjera dhe në fund busqeshemi, atëherë unë mendoj që fitoria është e jona. Absolutisht, shikaj, ne diskutojmë për sport, ne diskutojmë se kush mund të luajë më mirë djathtas e majtas e para dhe anash, po në fund fare ne jemi tifozë Shqipërisë, duham që këta dijem të shkëlqejnë atje, duham që tifozë shqiptarë të performojnë në mënyrë spektakolare si që bënë gjatë gjithë kampionatit Europian, Gjermani, ata kanë marrë 10-ën, ata kanë marrë të gjithë hyjet e kuqezi, do me thënë, duke marrë blerësimet, komplimentet e medjave Gjermane, të huaj, Europiane, një tifozëri model të cilën ti e ke parë nga afër. Pa tjetër që po, unë jam sulë që vetë antari tifozave kuqezi, shumë një kodë gjatë, dhe pata rastin në Dortmund takoj edhe Gjerman, qytetarë Gjerman, të cilët ishin të fasionuar me kulturën, edukatën, dashurin dhe e tifozëve shqiptarë. Dhe që amlja shumë përshtypje që
një tifoz gjerman, një qytetar gjerman, falim, tha kështu, tha, po çuditem pse duhet plotësuar kushte shqiptarët për tyrë në Evropë, dërsa me këto gjestet juaja të jashtëzakonshme, tha, duhesh ka ne të plotësojmë kushtet që tymë në Shqipëri. Ja, pra, Shqipëri, është... domethënë, fantastike fare. Ky është një PR që tifozët i kanë bërë vendit. Absolutisht. Çfarë ka gjë tjetër se ke syrin e holl dhe m'pëlqen shumë gusto jote. E shikon me syrin e gazetarit Gimi, m'lejon që të flas në njëjës dhe kështu në short test, siç të flasim ditët e zakonshme. Çfarë tjetër atje që ishte vërtet që të la përshtypje? U takova një ditë pas ndeshjes, më la përshtypje, u takova me dy vëllezër, nga njëri nga Korça, tjetri nga Tirana, por të dy jetonin në Amerikë. Po. Dhe se më la përshtypje, ata kishin ardhur me familjet e tyre. Dhe do rinin 19 ditë. Kishin lënë punën, kishin lënë gjitha, kishin marrë edhe fëmijët me vete. Dhe këtë historia u tregova gjithve në Prishtinë kur erdha. Ju tregova që njerëzit kishin argjuar mbi 20.000-30.000 dolar për të ardhur pas kombëtares. E kuptoj. Por në pse po potencoj këtë? Sepse në shumë media potencohet që jo tifozeria janë nga Kosova, jo janë nga Shqipëria, jo janë nga Andeja, janë nga Këndeja. Tifozeria janë të gjithë shqiptarë. E kuptoj, do bëhet një organizim me Spanjën ditë në hën në qytetet shqiptare në Prishtinë, ku di unë. Tjetër se do të ketë, pa tjetër, dhe që është me bukra që organizimet tifozeria shqiptare i bëjmë mënyrë spontane, s'ke nevojt dalësh dhe t'i thrasosh, hajde të bëjmë organizim. E bëjmë në mënyrë të shlirë. Ku kam e bukur? Pa tjetër mënyrë të shlirë. Mirë, unë doja njerë të komplementoja bluzën që ke veshur, përjetësisht. Faleminderi shumë. Dhe, së dyti... Në kamë në vend fajtë lutëm, jo Sara. Po, më thuaj. Kamë edhe një qeteshe, e cila është qeteshja nga Air Albania, kër ishte ndeshja me Çekin, po. Aty e mora këtë qeteshe dhurat. Po, të Air Albania, vërtet. I kemi marrë gjithë nga një plisë. E jo rasisht e ka marrë qeteshen, e cila i takon... Shiko, unë të falenderoj që ti del tanin me teknologjin, me mjetet alternative që na del me pamje, se ti s'kesh parë, nuk del, je në radio gjithmonë, dhe zërën e ke karakteristik dhe gjithmonë nuk do të kesh pamje. Ashtë i privilegj që po na del neve këto. Dëshira juaj, Sulçe dhe Edrilonit, është urdhër për mua, kështu që... Le, mos të kojmë dhe atje. Në i pytje për... Agim, doja të bëja dhe unë një pytje tjetër për saj përket, nuk e di si e shek të vendimin e UEFA-s për të marrë masa për saj përket thirjeve për serbët nga tifozëria shqiptare, duke bashkuar kështu dhe Kroatën bashkë në ndeshjen e fundit. Por, a di si e shkëgjë? Unë se kuptoj, e shkruajt edhe një status. Thash, ose kanë ndo një histori dashurie me shtetin sërb, ose nuk e kuptoj, sepse tifozëria sërbe e pamë se qka bëri. E vërtet, dhe së shmaras një mas. Shkaktuan probleme në stadion, ofenduan, bën ato banderolat ku Kosova paraqitet si pjesë e Serbis, ofenduan lojtarët, ofenduan tifozëri tjera. Qarë. Pa të dhe dhumë fizike, ndërsa shqiptarët, nuk shkaktuan dhumë fizike. Bëm tifo bashkë me kroatët, dhe duke që ju pengoj ajo dashamirësia shqiptarëve dhe kultura. Po, e kuptoj, Gimi, për të mbyllur, sepse dhe minutat shtrëngojnë, ne kemi dëshirë të flasim gjatë, por në emision në Folç Lirë, emisionin shumë sukseshëm, marim pjesë... Gjithë Kosovë dhe ty e di trafiku në mesajëve dhe telefonatave që ke atje, ka qenë temë kombëtare shqiptare dhe cili ka qenë mesajë me i bukur? Pa tjetër t'jem unë autore, mos t'jetë kombëtare aty, nuk ka vëci. Okej, mesajë me interesant dhe mbyllim, që ke marë? Mesajë me interesant... Po, që ke qesho shumë.
Mesazhi. Po vazhdon të thjesht. Mesazh që më ka dhënë dikush apo dëshiron unë ta jap. Jo, si duash ti, ata që të kanë çuar në radio do ishte më interesante. Jo mesazhi jot. Që të kanë çuar një që të kanë përshtypje. Mesazhi i përket kombëtarës. Mesazhi sa më interesant si përket kombëtarës ishte kështu. Gjersa topi është i rumbullakët dhe në fushat e lagjeve, pse mos të jetë topi i rumbullakët dhe ta fitojmë edhe komplet kampionatin. Respekte. Me këtë do ta mbyllim dhe të përqafojmë nga larg, të presim studio në një moment tjetër dhe të flasim me gjë. Faleminderit shumë. Faleminderit, ju përqafoj, ju dua gjithve, ju dua gjithë shqiptarët. Edhe ne atje, t'jeni mirë, t'jeni mirë.